Pra është ky momenti kur ndryshojnë kursin e përplasjes dhe vendosen në dy drejtza paralele që shohin me të njëjtin vizion Edi Rama dhe Albin Kurti, apo kemi të bëjmë me një show propagandistik? E dua për të dy këtë pyetje, kështu që fillojmë nga miku atëherë, nga zoti Pozhari. Përshëndetje për të gjithë ju, edhe ju vetë theksua se kohët e fundit nuk është parë në një klime të mirë për të dy kryeministë. Nga një herë është tyuar për shtypja që zoti bashkëpunimi me zotin Puçi se sa me zotin Kurti. Në ndërkohë që në takimin e pasur zoti Kurti në Shqipëri i pritur nga zoti Rama, pati deklaruar se më rëndësishme se sa mini Shengeni Ballkanik është makro Shengeni shqiptar, në të marrëveshje i shon në këtë frymë. Pra, është paralajmëruar se sot do të në mbledhjen e 7 që mbledhjeve të dy qeverive do të ketë marrëveshje për sigurinë shoqërore, për të nxuar edhe në kronikën tuaj që do të jetë edhe marrëveshje për lidhje qëndrimin 5-vjeçar me një aplikim të thjeshtë. Marrëveshje tjetër që është paralajmëruar është për procedurën e njohjes së diplomave, po ashtu memorandumi mirëkuptimit për studimin dhe rehabilitimin dhe ndërthimin e segmentit tek rrugëdhor Durrës-Prishtinë, si dhe sigurimet shoqërore Shqipëri-Kosovë që ja mundsojnë qytetarëve që kanë dhënë kontributin në Shqipëri të gëzojnë pensionet e tyre. Pra, janë marrëveshje të mira shikuar kështu me sy, po sa do realizohen praktik kjo mbetje të shihet, veçanërisht në rrethana kur ne nuk kemi një përvojë të mirë të zbatimit të këtyre marrëveshjeve në të kaluarën, përkundrazi asarimet e raporteve midis kryeministrave shqiptar nuk është që ndodhin për herë të parë, sepse kishim një asarim të tillë edhe në rastin kur kryeministri ishte zoti Aradinaj. Megjithëse zoti Rama i ka më të lehtë të bashkëpunoj vetëm kur kryeministri ishte zoti Thaçi, atëherë gjente një gjuhë komunikimit, bashkëpunimit më të mirë, jo sa i përket qeverisjes, po si do që tjetë interesave të tyre që mbetin ndesin e një.